Në këtë moment do të hapim rezultatet për qendrën KZAZ-40. Aktualisht janë importuar të dhënat gjatë natës dhe jemi gati të shfaqim rezultatin. Rezultati do shfaqet për partitë për gjithë zonën, njësin numër 10, ZAZ-40, dhe më pas do shfaqim edhe rezultatin të ndarë sipas kandidatëve. Do fillojmë procesin e shfaqjes së rezultatit. Tani u hap sistemi dhe do vazhdojmë me shfaqjen. Këto janë raportet sipas standardeve. Votat të pavlefshme janë 120, që do të thotë votuesi ka përzgjedhur opsionin nuk zgjedh asnjë subjekt. Pra megjithëse ka shkuar të votojë, nuk ka zgjedhur asnjë subjekt. Votat totale janë 12.096. Këto janë kryesore, dhënat e tjera do jenë për çdo qendër votimi, po për arsye kohe janë 32 qendra votimi, do kalojmë te printimi që të mbarojmë punë me komisionin. Në fakt, kjo është një ndër avantazhet e përdorimit të teknologjisë në procesin zgjedhor. Do ta them që nga pikpamja teorike, por dhe praktike, ky rezultat mund të ishte shpallur edhe më herët, të paktën jo më vonë se 2 apo 3 orë nga momenti i mbylljes së qendrës votimit. Por meqense ishte herë e parë që ne po implementojmë këtë mënyrë të votimit, dhe gjithë secili prej palëve kishte ato merakjet e veta, të themi, u dakordsuam që rezultatin ta shpallnim në orën 8 të ditës së nesme të votimit, pra sot ditën e hënë ora 8:00. Në fakt, nuk pati asnjë pretendim nga stafi dhe kandidatëve që ishin këtu, çka do të thotë se teknologjia u dhënçi të drejtën për të thonë partive për t'u ankuar për rezultatin. Po, këtu duket që është kështu edhe në këtë moment, por gjithsesi mbetet fakti që sistemi i votimit elektronik i aplikuar është 100% i sigurt në kuptim të ruajtjes së integritetit dhe të fshehtësisë së votimit. Kjo është e padiskutueshme. A keni një vlerësim kur ka përfunduar procesi i votimit në Shqipëri për të gjithë komisionerët në mënyrën se si kanë ushtruar detyrën dhe cilat janë të dhënat më të fundit që keni për procesin e numërimit të votave? Shiko, ne jemi të gjithë dëshmitar që për mënyrën se si komisionet zgjedhore janë të përbëra, partitë politike kanë një ndikim shumë të madh në veprimtarinë e tyre dhe në ushtrinë e përgjegjësive të këtyre komisionerëve. Por të pak nga raportimet që ka KQZ-ja rezulton që në pikpamjet të administrimit të procesit zgjedhor ka patur disa përmirësime signifikative. Kemi patur jo një përmbushje të mirë të përgjegjësive nga ana e tyre për sa i përket raportimin në lidhje me pjesëmarrjen, por besoj pajisja që kemi përdorur, edhe pse në kohë reale nuk për zgjidhje teknike që të gjitha palët dakordsuan t'i kenë, më së pari kanë fjalën për partitë politike, e ofron mundësinë sepse të dhënat janë aty për të patur më shpejt se herët e tjera rezultatin përfundimtar mbi pjesëmarrjen në votim. Në dorëheqjen nga kandidimi i tij për deputet, si do të ndiqet procedura më pas, mbetet komisioni rregullator, si është? Akoma nuk e kemi vlerësuar, është shumë herët për ta vlerësuar këtë kërkesë, natyrshme që në përputhje me gjitha parashikimet e kodit. Dhe më shumë se kaq nuk mund të komentoj për këtë. Dhe Celibashi, kemi një kristalizim të pjesëmarrjes një shifër me që ka nisur dhe numërimi dhe pasi edhe ditën e dieshme, drejt mesnatës nuk kemi pasur orën, pavarësisht se kemi thënë 48.02, ndërkohë në fazën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është një shifër tjetër. Sa është pjesëmarrja? Të paktën deri tani më që ka nisur edhe procesi i numërimit në disa qendra votimi, në disa qendra numërimi. Shifra që kemi raportuar deri dje, nëse nuk gaboj, deri nga ora 11 e mesnatës, bazoj në të dhënat që kanë paraqitur në KQZ nëpërmjet sistemit aplikativ, operatorët dhe ose komisionerët anëtarë të qendrave të votimit. Kjo mënyrë e të paraqitjes së të dhënave ose të informacionit ka përfunduar
që në orën 7, kur është mbyllur procesi i votimit, dhe tashmë të dhënat mbi pjesëmarrjen ne i marrim gjatë procesit të numërimit të fletëve të votimit. Çdo dhënë që pasqyroi tash është dhëna zyrtare në lidhje me pjesëmarrjen në votim ditën e djeshme, pasi antarët e grupeve të numërimit dhe ose KZAZ-ja kanë tabelën përmbyllëse të votimit për çdo qendër votimi dhe shifra është ajo që i korrespondon numrit të votuesve për atë qendër votimi. Por gjithsesi te kësaj jemi duke punuar në KQZ që të marrin të gjitha pajisjet e identifikimit elektronik dhe sikurse ju përgjigja dhe kolegës tuaj, ato i kanë këto të dhëna dhe nuk kemi ndoshta nevojë të presim ditë javë derisa të përfundoj procesi i nxjerrjes së rezultatit, por këto të dhëna mund t'i ekstrapolojmë nga pajisjet. Duke parë si po shkon procesi i numërimit, besoni akoma që mund të dalë rezultati deri për brenda 48 orëve? Për subjektet. Po, besoj që po. Në fakt ka disa probleme të raportuara në disa KZAZ mbi mënyrën se si antarët e grupeve të numërimit po e zhvillojnë procesin e numërimit të fletëve të votimit. Janë sporadike si raste, por gjithsesi meritojnë të kenë vëmendjen e përfaqësuesve të partive politike dhe në mënyrë të posaçme të leadershipit përkatës, pasi raste kur komisioneri u lodh do bëjë 1 orë pushim, 2 orë pushim, unë mendoj që janë tregues të mungesës së vullnetit për të përmbushur detyrimet ligjore në raport me nxjerrjen e rezultatit. Partitë politike duhet të kenë marrë masa nëse komisionerët e tyre, antarët e grupit të numërimit lodhen, të kenë gati grupet e tjera të numërimit. Komisioni qendror i zgjedhjeve ka marrë masat që të trajnojnë në mënyrë të menjëhershme, edhe nëse nuk e kanë bërë trajnimin, antarët e rinj të grupit numërimit. Por historitë dhe skenat me komisionerë të lodhur apo të sëmurur mendoj që duhet marrën në fund. Dhe ajo parti që i bën këto është diskredituese për atë partinë. Faleminderit.